بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلندريم دلاب دريمة تكوين الله جل شانه أتا فلندريم دفتن فريتين دين دفالة كركويم كركويم بروتين غا الله غا تكتيا تشفير تدفي براتونا. Ska dyshim se kë Allahu e udhëzon në rrugë të drejtë, ska kush që e humb dhe kë e humb dhe e lafit nga rruga e drejtë, ska kush që e udhëzon. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk meriton të adhurohet askush tjetër përveç Allahut, i cili është një, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguari i tij. Pa dyshim se fjala më e mirë është fjala Allahut, kurse udhëzimi më i mirë në të mirën është udhëzimi i Muhamedit, paqja dhe bekimi Allah qof mbi të. Dhe veprat më të shëmtuara janë gjërat e shpikura në fe, çdo shpikje përmban bidat dhe çdo bidat është humbje dhe lajfitje, dhe çdo lajfitje dërgon në zjarr. Të nderuar vëllezër, jemi sonte me ligjëratën e radhës nga vargu i ligjëratave që kanë të bëjnë rreth bazave të hadithit. Sonte do të flasim rreth definicionit të hadithit të vërtet apo të sakt. Pa humbur kohë, startoj me lejen Allahu xhaleshanu dhe mendimin e tij, duke thënë se djetarët e hadithit, në librat e bazave të hadithit, kur kanë shkruar rrëth hadithit sahi, rrëth hadithit të sakt apo të vërtet, kanë cekur shumë definicione lidhur me këtë hadith. Mirë po, të gjitha definicionet, nëse i shikojme një shikim konciz dhe me studim konciz, vërejmë se janë të mangëta në disa aspekte që kanë cekur. Si për shembull, ata kur kanë treguar definicionin e hadithit sahih, pas pajtimit dhe një zëshmërisë së tyre se hadithi sahih duhet t'i plotësoj 5 kushte, të jetë i transmetuar me lidhja e senedit, të jetë senedit i të jetë i lidhur, të jetë i transmetuar nga transmetues të drejtë, të jetë transmetuesit besnik të përpikt, të mos ketë kundështime dhe të mos ketë dobësi. Këto 5 kushte që kanë të bërë rreth hadithit sahi, të gjithë dietarët e hadithit kanë një zëshmëri të plotë që patjetër duhet të gjinden në të. Mirë po, kur kanë ardhur, kur kanë cekur definicionin e tij, disa prej tyre kanë lënë mangu disa shprehje që nëpërmjet këtyre ata nuk kanë patur apo nuk kanë mutur të definojnë me saktësi definicionin e hadithit sahih, me qëllim që të dallohet nga hadithi sahih që ngritet në shkallën e hadithit sahih nëpërmjet rrugëve të tjera, që në esencë është hadith i mirë, është hadith i hasan. Kështu që definicioni më i preferuar i hadithit sahih, hadithit të sakt apo të vërtet, është definicioni e Ibn Hajerit, Allahu e mëshiroft, që ka cekur në libën e tij Nuzhatun Nadhar. Ai thot, lidhën me hadithin sahih, huwa mattasala sanaduhu bi naqli al-adl tam al-dhabt min ghayri shudud wala illah. Mattasala sanaduhu. Hadith i vërtet është ai hadith që zinxhiri i transmetuesve i tij është i lidhur, do me thonë nuk ka shkëputje në të. Nëse në një hadith ka shkëputje mes transmituzve, qoftë ajo shkëputje, qoftë ka të bëj me takimin e nëzënsit me mësusin e ti, apo takim kohor, do me thonë një i më vanshëm transmiton nga një i hershëm, e që nuk ka mundësi të takon me zveti përshka këtë lartësis kohore. Gjdo shkëputje që nëse ka hadithi në senedin e ti, automatikisht hadithi bie nga grata e vërtetësisë dhe cilësot si i dobët. Kështu që rrëth shkëputjeve, lojeve të shkëputjeve të senedit, hadithit, ne do të flasim kur së qarojmë për hadithin daif,
aty edhe cekim llojet e haditheve të dobta që janë për shkak të shkputjes në senedet e tyre. Do me thonë, kushti parë që ka cekur imam Hafidh ibn Hajjeri, Allah më shërë hadithit të vërtetë dhe sakt, është që të jetë zëngjiri i transmituese i lidhur, mos këtë shkputjen e të. Thot, me të tësa le senedu, do me thonë të jetë i lidhur senedi ti. Bin naklil adli, me transmitus dhe këta transmitus të jenë të drejt. Me fjallën drejtësi të këdjetarët e hadithet, kemi për qëllim një transmitus që është së pari i shëndosh mentalisht. Kushti dytë të jetë i devotshëm. Kushti tretë të jetë i distancuar nga mëkatet e mëdha dhe të vogla dhe bidatet dhe manifestimi i tyre haptazi, sidomos kur është çështja e bidateve dhe mëkateve të mëdha. Dhe kushti katërt të jetë me karakter të fortë fetar. Nëse një transmetues i plotëson këto kushte, atëherë cilësohet i drejtë tek dietarët e hadithit. Të sqarim pak a shumë këtë kusht që ka të bërë atë hadithit sahih, të jetë i drejtë. Disa dietarë nga të hadithet thonë se me fjallën drejtësi kemi për qëllim gjithashtu edhe transmetusin që transmeton hadithe të jetë i njohur në fushën e transmitimit, të jetë i njohur me transmitimet e ti të dietarët hadithet. Dhe një transmetus nuk ka mundësi me qenë i njohur me transmitimet e ti përveç se nëse nga vegjëlia ti është i njohur në mesin e dietarëve dhe nëzënse të dijes me kërkim të hadithit dhe kërkim të hadithit nga dietarët e mdhenjë të ehlisonetit dhe gjematit dhe me dëshmin e të gjithve. Nëse një transmitus është njëru që nga vegjëlia dhe rinia ti me kërkim të hadithit e më pastaj dhe me transmitimin e ti nga dietarët eminen të asaj kohë që ai i ka mbri dhe i ka takuar, atër ky konsiderot i drejt në transmitimin haditheve. Qka në kuptojmë me këtë? Me këtë në kuptojmë se një hadith nëse transmitohet nga një njeri i pa njoftur, që nuk njihet në mesin e dietarëve si kërkuesi hadithit, as si dietari hadithit, edhe pse ka mundësi me qenë ai i drejt në veten e ti, në fenë e ti, nuk miret hadithin nga ai. Për deri sa nuk dëshmon për dijen e ti, për transmitimin e ti dhe për saksin e transmitimeve të ti, dietarët e kosë ti ose dietarët që janë mocanik të ti, që janë të njëjtën moshë si kurse ai, që kanë kërkuar hadithin dhe kanë përfituar nga dietarët e kosë të tyre, për deri sa nëse dëshmojnë dietarët e hadithit për një transmitus, dhe për transmitimet e ti, se i ka të sakta dhe njëjtë me drejtsinë e fenë e ti, apo dëshmojnë mocanikët e ti, shokët e ti, që kanë kërkuar bashkë hadithin, atëherë ky njeri apo ky transmetues cilësohet si i drejtë. Përndryshe, nëse nuk njihet në mesin e dietarëve, në fushën e transmetimit, si kërkues i hadithit dhe si shkrues i hadithit dhe si përfitues nga dietarët e hadithit, atëherë dietarët nuk argumentohen me transmetimin e tij dhe nuk marrin për bazë transmetimin e tij përderisa të jetë i njoftur në mesin e dietarëve me këtë shkencë. Gjithashtu, patjetër kurzohet që në kuadër të drejtësisë që transmetuesi të jetë edhe mentalisht i shëndosh, të mos ketë mendje lehtësi, të mos ketë shkurtpamësi. Imam Maliku, Allahu mëshiroft, në një thënie të tij, shumë të njoftër që transmetojnë dietarët hadithe në librat e tyre, thot, la ju uhadhu l'ilmu an arba, nuk kërkot dija nga katër persona. Se fihin ju ulinu sefeha, nuk kërkot hadithi nga mendjeleti i cili shfaq mendjeletsin e ti para njerëzve. Njifët se është mendjelet, nga mahbeti ti, nga qëndrimet e ti, e kështu më radhë. Për deri sa në njeri njifët me mendjeletsi, qoftë në fjalët e ti, qoftë në veprimet e ti, atëherë nga ai nuk miret hadithi, nuk miret transmetimi. Wa in kane arwa nas, edhe pse nëse është
prej njerëzve që më shumë ti transmetojnë hadithe. Do me thonë se një njeri që ka mendje lehtësi në kokën e tij dhe në gjestet e tij dhe në fjalët e tij dhe në veprimet e tij, në sjelljet e tij nuk merret hadithi nga ai. Transmetimi i tij është pa bazë. Edhe pse ai transmeton njëjtë me transmetim të haditheve, mundo ta paraqet vetën në mesin e dietarëve, nxënësve të dijes se është transmetues i haditheve, ka njohuri rreth kësaj shkence. Mirë po, nëse ndalësh dhe analizon, gjestet e tij i vren se i ka gjestet e njeriu të mendelit. E kështu që dietar të hadithit për shkak se çështja ka të bëjë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe me karakterin e tij, me nderin e tij dhe me që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është sqaruesi më i mirë i fesë islame dhe praktikuesi më i denjë dhe më i sinqert dhe më i plotë i fesë islame, atëherë ata nuk marrin për bazë transmetimin e tij për shkak të mendjelësisë që ka. Thot pastaj Imam Maliku Allahu mëshiroft, وصاحب بدعة يدعو إلى بدعته وهوى أصن غا بداتشيو إثتاري بداتهو إثير نيرزت نه بداتن اتي فما ثون ني نيري چه نيهت مه بدات ده ثير نيرزت نه بدات چوفت اي بدات تكا تبي مه بداتت اكاولوجيكة ت بسيمت بداتت رث بسيمت رث بداتت رث ريتواله وفتاره اتار نوك ميرت حديث نغا كو نيري qoftë bidati ti ka të bëjë bidateve të besimit, apo bidateve të ritualeve fetare, ibadeteve të ndryshme. Dhe një njeri që sot si bidaci tek një dietar me dy gjëra. Çështja gjëja e parë që njeriu një njeri që sot si bidaci tek dietar të hadithit është nëse ai vazhdimisht shoqërohet me bidaxhi. Kjo është një argument i prerë që djetarët e marën si bazë se përderi sa hyrja, dalja, shoqërimi ti është vazhdimisht në njerës të bidatit, qofshin ata bidatit që i kanë në akide, besim qoft apo i kanë bidatit në rituale fetare, atëherë djetarët e cilësojnë edhe këtë njeri si bidatëgji. Nëse është prej atyre që njifët me dhije dhe transmitim të haditheve, për ndryshë një njeri i thjeshtë, një musliman i thjeshtë që nuk është i përkufizuar në shkenca fetare, nuk e ka nuk e zotmon asnjë shkencë fetare dhe as nuk është e ka drejtuar veten në transmetim të hadithe, në shëtbim të fesë, nëse është një njeri i thjeshtë i rëndom, atëherë çështja e gjykimit ndaj tij ndryshon tek dietar hadithe. Mirë, po fjalën ne e kemi tek njerëzit që e paraqesin veten me dije dhe me transmetim të haditheve. E nëse një njeri që paraqitet mesin e njerëzve si transmetues i haditheve, si thirrës në hadithe dhe sunet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nuk shpëton nga bidatet dhe shoqërohet me bidaxhi, atëherë ti nuk i merret transmetimi. Kjo është kushti i parë apo gjë e parë që si sot një njeri si bidaxhi tek dietar të hadithit. Gjëja e dytë që e bën një njeri të cilësohet bidaxhi tek dietar të hadithit nëse është transmetues i haditheve, është kur ai thret haptas njerëzit në një bidat. Thret njerëzit haptas në një bidat për të cilën ka argument se është bidat, qoftë nga Kurani, qoftë nga Suneti e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam apo konsenzusi i dietarëve islam. Nëse një njeri i tillë i thret njerëzit në bidatin e tij, edhe pse është transmetues i haditheve, atë nuk merret për bazë fjala ti apo transmitimit. Pastaj Imam Maliku thot: "Dhe wa man yakdhibu fi hadith an-nas, wa in kunta la tattahimu fi hadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Ai njeri që është vërtetuar se në jetën e tij ai gënjen mes njerëzve, i gënjen njerëzit. Edhe pse ai nuk ka gënjur asnjëherë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po përderisa ky njeri që shfaqet në opinion para njerëzve si transmetues i haditheve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe thirrës në sunetin e tij, nëse vret se ai rën gënjen mesin e njerëzve, i gënjen njerëzit, është vërtetuar se ka gënjur disa herë njerëzit apo shumë herë, edhe pse nuk ka gënjur për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam apo në emër të tij, atër djetarët refuzojnë transmitimin e ti, sepse thonë që
gënjeshtra ti mes njerëzve është derë që apo është një hallë që e tërhjek atë të gënjej edhe ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk është larg mendjen që të gënjej një ditë prej ditëve shejtani ta devijoj dhe ta bëj ta sprovoj që të gënjej edhe namët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në ndonjë hadith ja atribuoj pejgamberit atë çka nuk e ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj thot: وصالح عابد فاضل إذا كان لا يحفظ ما يحدث به. Gjithashtu nuk kërkohet hadithi apo nuk i merret për bazë transmetimi i hadithit i një njeriu që njihet me ibadet të shumt, është njeri i vlefshëm, njeri i mirë, i devotshëm, mirë po përderisa nuk është i njoftur në mesin e dietarëve me transmetim të haditheve dhe me nxënje të haditheve përmendsh. Këto janë katër lloje të njerëzve që Imam Maliku ka treguar se nuk mirret dija nga ata. Ky lloj i katërt, te grupi i katërt të njerëzve që thot Imam Maliku, edhe pse nëse është njeri i devotshëm, i mirë, nuk ka ndonjë të keqe në karakterin e tij, i mirë, po nuk njihet me transmetim të haditheve. Nuk njihet me kërkim të hadithit, nuk ka kërkuar hadithin tek dietarët. I tilli, edhe pse është njeri i devotshëm, edhe pse është njeri i mirë, ajo devotshmëria dhe mirësia i takon atij. Mirë po kur është çështja tek transmetimi i hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dietarët kurzojnë patjetër ky njeri që është i devotshëm të ketë njohuri pak a shumë rreth transmetimeve, se ndoshta, po dhe ndodh, kështu ka ndodhur gjatë historisë çdo herë që njerëzit zahida, saçi kanë dëgjuar ndonjë hadith që është i atribuar pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për shkak të ignorancës ndaj shkencës së hadithit dhe si do të hadithi, kur është i vërtet, kur nuk është i vërtet, nuk e kam patur pak a shumë profesion hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, bazat e hadithit, atëherë ata kanë transmetuar hadithe të rrashme, duke mos e ditur se janë hadithe të rrashme. Mirë po në esencë ata kanë qenë devotshëm, mirë po e kanë dëgjuar një hadith, kanë thonë dikush se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë apo ka vepruar diçka, ai e ka marrë dhe ka transmetuar pa e ditur se hadithi është sahih, a nuk është sahih, i vërtet apo nuk është i vërtet, i është i shpifur apo nuk është i shpifur. Mu për këtë arsye dietarët i ruan shumë haditheve që transmetojnë zahidat, që nuk kanë njohuri rreth shkencës së hadithit. Sepse zahidi për shkak të pastërsisë, qiltërsisë që ka në zemër dhe nuk mendon keq ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në moment kur e ndëgjon një hadith, për shkak të ignorancës ndaj hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe rrugëve si duhet transmetuar, ai e transmeton hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E tash ku gjendet rreziku i transmetimit i një zahidi, kur një zahid transmeton hadithin e pejgamberit, rreziku qëndron që njerëzit mashtrohen me të. Njerëzit duke shikuar devotshmërinë e tij thonë, po përderisa ky njeri për shembull që falet vazhdimisht në safin e parë e transmeton këtë hadith, çka mi thon tjetër kujt? Do më thon ky njeri dihet me devotshmërinë e tij. Kto është rreziku? Se ai bot sebeb që njerëzit të mashtrojnë për shkak të devotshmërisë që ka, duke njerëzit duke u bazuar në pamjen e tij të jashtme devotshmërisë që ka në fenë Allah xhalla shanuhu, atëherë marrin hadithin dhe transmetojnë atë hadith dhaif që ka transmetuar ky i devotshmi i zahidi i asketi, e marrin hadithin edhe të tjerë të transmetojnë dhe kështu përhapet sherri në mesin e muslimanëve. Kështu përhapen hadithet jo të vërteta, e kur përhapen hadithet jo të vërteta, atër edhe kriot bindje se pejgamberi alislam ka thonë, qoftë ajo hadith nështë ka mundësi ka të bërë rreth halalave dhe njës filloj me besu se pejgamberi ka leju një gjithë tilë, apo ka të bërë rreth harame dhe njës mendojnë se pejgamberi ka ndaluar një gjithë tilë, përshkak se njërzit mashtruar me pamjën e ti të jashtme, me asketizmin e ti, me zuhdlugën e ti, me devotshmërinë e ti, dietarët thonë prej këtij nuk merret transmetimi. Se njerëzit më njëherë mashtrojnë me pamjen e jashtme. Kjo është domethënë ajo natyra e përgjithshme e shumicës së njerëzve se e shoh një njerëz të xhamis, ibadetit, lexuesi Kur'anit, bën ibadet shumë, bën dhikr shumë, thonë ky njerëz është i mirë, i devotshëm, çka ka të keqe. Edhe këto domethënë për shkak se atribuon tani pastaj njerëz e pe atribuon hadithet hapë dera atribimit hadithe pejgamberit në primjet zingjiri transmetuzve të dop, djetart e ka mbyllë këtë derë. Ti
i devotshëm, je i zahid, asket, ti përmbaje xhamis, namazeve, dhikret. Mos ju qas haditheve pejgamberit sa sallam dhe transmetime të tyre se nuk është punë jotja kjo. Këto kanë për sikurse dietar dojnë me kazu kështu për këtë lidhur me këtë transmetues të haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do me thonë, kuadrë të një transmitusit të drejt, pasi që nëse një hadith e ka zingjirin të lidhur, e ka transmitusit të drejt dhe kuptuam qëfar nën kuptuam fjala drejtësi, qka kush janë transmitusit e drejt të djetarët hadithit, në primet të thanjës të imam Malik, të kësaj thanjë të imam Malikut, atëherë, thonë edhe të jetë i devotshëm, i devotshëm, tash, dikush ndashta mund me thonë, po ti hoq e ce ke maherët se prej devotësit nuk miret hadithi, për deri sa nuk njifet me transmitim të hadithit, po edhe transmitu si hadithit do të me qeni devotëshëm. Nuk mjafton që një njëri më ullë të djetarët e hadithit, të përfitoj nga djetarët hadithit, edhe të merë i gjazate, diploma, dëshmia, apo do me thonë, gradat hadithit prej djetarëve, mirë po, nëse ndalën që dhe analizan, e shesë se nuk është i devatëshëm, i ku namazet, nuk i fa një kone tyre, shumë pak lezon Kur'an, nuk erun shikimin nga harami, dhe i bënd, bjen në shpesher në harame me dëshmin e njerëzve, prezenton në vende ku ka harame, ku ka muzika, ku ka prishje morale, zotin arujt, do me thonë, nuk është kush që për deri sa është transmitu si hadithet, edhe ka, është, ka marë hadithin nga shumë djetarët hadithet, atër pra do të, do të edhe kjo transmitu si me qeni i devot shumë. Edhe kjo do të me qeni i përmbajtën në fe, me pas frikë Allah në Gjeleshanu, si do mësë një transmitu si hadithet, do të me pas shumë frikë Allah në Gjeleshanu, për arsye se ai po flet në emër të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe po nënshkruan në emër të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Një njeri që transmeton hadithe do të mendoj shumë mirë dhe shumë thellë, të vërtetohet, verifikohet se është hadithi i vërtetë, pastaj të flas dhe ta transmetoj atë. Çështja e transmetimit haditheve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk është sikur se transmeton një thënie të njeriu thjesht. Sepse ti po flet në emër të pejgamberit, po nënshkruan në emër të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mu për këtë arsye pa tjetër do të me pas ti një devotshmëri shumë të thellë, të fortë, të brendshëm edhe të jashtëm, që të pengon ty kur të ndëgjon një hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që nuk është i vërtet, ti mos me transmetu atë. Si shenj frikës dhe Allahu Gjellëshanuhu. Allahu Gjellëshanuhu Kur'anit ti fisnik thot, e ledhine ju belligune risalatin la, jakhshavunahu, wala jakhshavuna ahadan illa Allah. Ata që e komunikojnë fejnë Allahut, ata kanë frikë vetëm Allahun dhe nuk e kanë frikë asë këtë tjetër posti. Allahu Gjellëshanu i ka lavdruar djetarët pse? Sepse djetarët janë mesin e robëve të Allahut, mësë shumë të që e kanë frikë Allahun. Innama jëkhsh Allahe min ibadihi l'ulema. Mësë shumë të që e kanë frikë Allahun janë djetarët. Për shkak se ata din emra dhe sisita Allahut e njofin Allahun mirë, i njofin dispozitat Allahu që i ka zbritur në Kur'an, dispozitat që i ka zbritur Allahu Gjeleshan në përmjet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në sunetin e ti. E nëse një dije nuk shkakton frik tek një dietar, atë dija ti është argument kundër ti. Mu për të arsye dietar e kanë kurzu që në mes në kuadër të drejtësis të një transmetuesi, me qenë transmetuesi gjithashtu edhe i devotshëm, përveç se duhet me qenë i njoftën me kërkim të hadithit, me transmitim hadithet, gjithashtu edhe me dëshmi të djetarëve të hadithit ndaj ti, ose mocanikëve të ti, si kurse ajë që kanë kërku hadithet. Kushti qëtër që futët lypset të gjindet në kuadër të drejtësis të një transmitues është i distancuar nga mëkatet. Nuk ka njeri që nuk bjen mëkatë. Nuk është për qëllim këtu që transmetuesi i të jetë i pafajshëm absolut. I pafajshëm nëse është dikush është vetëm pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Të gjithë njerëzit janë të gabueshëm. Të gjithë njerëzit bien në mëkate.
Mirë po dalimi mes një transmituesi të hadithit dhe një njeri të rëndom që bjen mëkat është se transmituesi hadithit nuk, nëse bjen hadith, në ndonjë mëkat ai rami aty në mëkat manifestimi i mëkatit është për ndonjë mëkat të vogël që është mes ti dhe Allah që njerëzit nuk e vrejnë dhe shumë shpejt ata pendojnë tek Allahu xhallashanuhu dhe nuk vazhdojnë me atë mëkat. Përkundër njerëzve ignorant, njerëzve të rëndom, të cilët bien vazhdimisht në mëkate, qoftë të dukshme apo haptazi para njerëzve i bëjnë mëkatet dhe nuk janë në gjendje të dallojnë mëkatin e madh nga mëkati i vogël. E transmetuesi hadithit ka mundësi të bien mëkat, ka mundësi të gabojë, qoftë edhe në transmetim. Ka mundësi të bëjë mëkat mes ti dhe Allahut, ka mundësi të bëjë mëkat ndoshta me bashortën e tij, ka mundësi ndoshta të bëjë ndonjë mëkat edhe me ndonjë njeri. Mirë po, rëmja në mëkat i tyre nuk është adet, nuk është diçka që gjendet në brendësinë e tyre, në karakterin e tyre. Mirë po, kjo është si shenjë, Allah Gjeleshanu ka gjikuar dhe ligji Allah Gjeleshanu është mbi njerëzit se patjetër dhe duhet bëjnë mëkate. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot pasha Allahun në dorë të së cilët është shpirti im, sikur mos kishte bërë mëkate asnjëherë, Allahu kishte më shkatruar juve dhe kishte më kriju njerëz, rob të tij që i bëjnë mëkate Allahut, kërkojnë falje Allahut dhe Allah i fal ata. Dhe ajo që ka bën një njeriu të jetë i afër tek Allahu, që ka njerë bjen mëkat dhe mëkati i tij e afron tek Allahu për shkak se ju thet zemra. E transmetuesit të haditheve, djetarët haditheve që transmetojnë hadithe, vazhdimisht kur lexon biografinë e tyre, kur nuk i vrenë se ata janë gjithë në mesin e njerëzve që kanë manifestu mëkate haptazi, nuk i gjenë se janë gjindur vazhdimisht duke u shëtitur në për rrugë, nuk i gjenë se vazhdimisht janë futur në për tregje, përveç nëse kanë pas për qëllim të marrin diçka që kanë pas nevojë dhe kanë dalë shumë shpejt ose kanë urdhëruar në të mirë dhe kanë ndaluar nga të keqja, nuk e kanë pas traditë të dalin në përtregje veç të humbin kohë në përqendra thektare si për shembull veprojnë sot shumë hoxhallar apo njerëz që thirrën në rrugën e Allah xhaleshanu e kanë hobi të dalin në qendra thektare me orë duke i harxhuar në ato qendra. Djetarë të hadithit, transmitus të hadithit, i ruam këtyre gjërave. Edhe pse ka mundësi të binë mëkate, mirë po, ata pendohen shumë shpejt dhe i përmban vetit që mos binë prapë në ato mëkate. E këto mëkate që i bëjnë ata, zakonisht i bëjnë mes tyre dhe Allah të gabojnë do njëherë dhe kjo është ligja Allah që pa tjetër do të njeriu të jetë i gabuar, i tjetë i gabushëm dhe për shkak se njeriu është i gabushëm, ligji i Allahut është për çdo njeri të gabojë, Allahu xhaleshan na ka urdhëruar gjithashtu ne të kërkojmë falje tek Allah dhe të pendohemi tek Ai. Dhe kushti i katërt është që ky dietari apo transmetuesi i hadithit në kuadër të drejtësisë të ketë edhe karakter të fortë. Ta thot të vërtetër, mos ta ketë frikë askund tjetër përveç Allahu xhaleshanu. Mos bëj lajka në emër të fesë, në emër të hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mos bëj mashtrime, shtrembrime nga friga, nga njerëzit ose nga lakmia për pozit. Mu për këta arsye dietare të hadithit i gjen njerëzit më distancuar nga pozitat shtetërore. Nga frika se pozita e lartë në shtet apo afërsia e tyre me udhëheqësit musliman ka mundësi të ndikoj në vetën e tyre që t'ju rrëqas gjua pa dashje ose me dashje që të flasin diçka për t'ja bërë qefin e prisit musliman duke atribuar ndo një hadith pejgamberi sa sam që nuk e ka thonë veç mja bërë qefin ati prisi, atëherë djetarët hadith janë distansun nga këto gjera, nga pozitat e larta në shtet, nga afërsia e tyre me kryetarët, me prisit musliman, vetëm e vetëm që ta ruajnë karakterin e tyre që të mos bjen sprov të pasurisë, sprov të pozitave, që atribojnë diçka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që atë që ka nuk e ka thonë për t'ja bërë qefin ndo një prisi musliman, apo ndo një veziri, apo ndo një diku tjetër. Madje ka dhe djetarët hadithit që afërsin me prisit musliman
edhe pse kanë qenë ata në prisit musliman të drejtë, edhe në kërës jo ala këtu që patje të prisit musliman do të me qenë fasik, edhe pse ata ka, prisit musliman në të kaluarën, në qoftë në dinastinë e Emevite, në qoftë dinastinë Abbasite, ka pas për ty që janë, kanë qenë shumë të drejtë, kanë qenë të devatshëm, që kanë luftuar në ngritjen e fesë Allahu Gjellëshanuhu dhe në aplikimin e shëriatë, ligjeve të Allahu Gjellëshanuhu. Nuk është qëllimi këtu se afërsia ti pa tjetër do të me qenë ai prisi musliman fasik e për këtë do të ju refuzot, ata ju kanë rrujt, jo, edhe pse nëse është prisi musliman i devatshëm, është i mirë, mirë po ajo afërsia, pozita e lartë, është fitne të djetarë të hadithet, dhe për shkak se shumica kur janë futën në këto pozita të larta, është vërtetuar historikisht se nuk kanë mujtë të përmbajnë vetën nga transmitimi haditheve, apo nga atribimi i haditheve në emër të pejgamberit, atë çka se ka thonë pejgamberi vetëm për shkak t'ja bëj qefin prisit musliman apo dikujt tjetër, dietarët islam, dietarët hadithe janë distancuar nga kjo gjë. Edhe disa prej tyre madje e kanë cisuar si prishje karakterit të tij, diçka që e çon karakterin e dietarit hadithet nëse ai e mundot t'i afrohet të prisve musliman që të përfitoj nga pozita, që të përfitoj nga pasuria tyre, nga fama tyre. Për këto i gjem gjithar djetarët hadith gjithar kanë qenë djetarët popullet. Djetarët hadith gjithar kanë jonë mirë me popullin, me brengat e popullet. Djetarët hadithet gjithar jonë djetarët e vetmit në historinë e njerëzimit. Jonë mas shumë të që jonë mirë me edukimin e popullet, me edukimin e popullit, qoftë nga ata të vegjlit deri tek më të mëdhenjtë të tyre në mosh. Janë përzime njerëz të thjeshtë, me fukarënjët, me njerëz të kanë mbajtur ligjërata në për xhamia, kanë udhëtuar me qindra mijë kilometra për që të transmetojnë hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe të largojnë ignorancën nga njerëzit, nga masa thjesht, me shpresë ata të udhëzohen, të jenë të devotshmit. Kështu që edukatorët e vërtet në mesin e muslimanve, nga djetarë gjithar kanë qenë mës shumë ti, unë s'pëtëm që nuk ka prej djetarëve tjerë që nuk janë kanë qenë të edukatorë, mirë po mës shumë ti, që janë merë me edukimin e popullet, që janë përzi me popullin, edhe me të drejt të quen djetarët popullet, e jo djetarët e udhesve janë djetarët hadithit. Për këta edhe kanë pas karakter, kanë ruajtur karakterin e tyre, që të mos njëloset karakteri tyre, diçka që e cenon drejtsin e tyre kur ka të bëjë rrët transmitimit hadithit pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Kjo është kushti i dytë që në definicion hadithit pa tjetër sahih duhet të gjinden drejtsia e transmitusve hadithit pas kushtit të parë që ishte që senedi i hadithit jetë i lidhur. Kushti i tretë thot me tasale Ibn Hajeri, thot me tasale seneduhu bi naklil adli tamit dabti, është haj hadith i vërtet, është haj hadith që senedi ti është i lidhur në përmjet transmituesve të drejt që kanë përpëkri relative në transmitimin e haditheve. Çka kemi qëllim përpëkrin relative? Zatëm, kjo shprejhe Ibn Hajerit ka bërë që definicioni ti të jetë definicioni më i saktë dhe më i preferuar në bazat hadithet, në shkencën e bazave të hadithet, se në përmjet së shprejhe kemi mundësi ne me dalu një hadith kur ka në vetën e ti pak dopsi, nuk ka mundësi të cisot sahi në vetën e ti, i sakt në vetën e ti, mirë po ngridet në përmjet transmitimeve tjera në gradën e hadithit sahi. Me përpikri lerative kemi për qëllim që kur transmeton një dietar hadithin të mos gaboj gjatë transmitimit haditheve. Nuk ka njeri që në gabon, mirë po përpëkria me qenë ajo shenja më dalluse tyre në pjesën dërmuse të haditheve që i transmitojnë atë, edhe pse ka, nuk ka dietar që s'ka gabur, ka edhe prej sahabeve që kanë gabuar ndo njëherë në transmitim, ka prej tyre që ka menduar diçka që prej transmetuzve, prej tabinve që e ka thonë për shembull pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mirë po orë vërtetues se nuk është thënë një pejgamber, është thënë një sahabiu apo thënë ndonjë gruas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Nuk ka transmetues që nuk gabon. Mirë po përpikria këto përderisa është
shenjë dalluese, do me thonë në pjesën dërmuese e transmitimeve tyre, atëherë dietarët i thonë kësaj lloj përpikrie, përpikrie relative, përpikrie absolute nuk ka askush përveç pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili nuk flet përveç se nga hamendja. Nuk i cili nuk flet nga hamendja, por çdo gjë që flet është shpallje nga Allahu xhalla shanuhu. Do me thonë që transmetuesit të kenë përpikri relative. Përpikri kemi për qëllim njeriun apo transmetuesin që e transmeton hadithin qoftë nga memoria ti përmendsh që e ka mësu, dhe të ketë një memorje të fortë, një kujtesë të fortë, sa herë që paraqitet nevoja, ai ta transmeton hadithin ashtu si ka marrë nga mësuesi i tij pa asnjë shtojcë dhe mangësi. Kjo është përpikrin në hibs, në memorje. Gjithashtu lloji i dytë i përpikrisë relative është përpikria në transmetimin e hadithe nëpërmjet librit. Për shembull, një nxënës shkon tek një dietar i hadithit dhe e ndëgjon mësuesin e tij që nga fillimi i librit deri në përfundim të librit prezenton tek ai. Dhe kur përfundon mësuesi, shehu i tij, transmetimin atyre haditheve që ai ka në libër, thot merë këtë libër, transmetoje nga unë ashtu si e kom transmetu une. Dhe ai e merë libër në mësusit të ti dhe gjdo me gjdisar që qëndron para nëzënzve të ti, si kurse mësusit ti e merë dhe e lexon hadithet nga libri, jo nga hivzi memoria ti. Dhe kështu të bez pas brezi transmetohet ai libër në përmjet lezimit. Kjo është përpëkri në lezim, ose metoda apo dytë e përpëkris në lezim është kur mësusi, nëzënsi prezenton të këmësusi ti, muhadithi, dhe që nga fillime ai mërë shënime, e shkruan ato hadithe që i kanë dëgjuar nga mësusi ti prej fillimit librit që i ka transmitu deri në fund. Dhe pas e përfundon nëzënsi hadithe që i ka shkruan nga mësusi ti, ja paraqet mësusit. Thotë kjo është libri apo fletoria që i kom shu të gjithë hadithe që i kam dëgjuar nga ti. Dhe mësusi ti, shejhu ti, e merë dhe shikon. Prej fillimit libri deri në fund, e kontrollon. Nëse e gjenë se në librin e ti nuk ka ndonjë gabim, kur nëzënse e ka marë, i ka shkruar nga hadithën nga mësusi ti, atëherë mësusi ti jep i gjaze, leje, këti nëzënse të ti dhe i thot, mere transmitoje nga unë këtë libër, se e ki të sakt si kurse librin une që e kom shru nga mësusi im. Dhe kjo e transmiton pastaj vazhdimisht me hadithet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga libri. Dhe më thonë përpikria është dy loje, përpikri në hifz dhe përpikri në lezim. Dhe më thonë kusht në hadithin në vërtet është që të transmitusit e ti të jenë të përpikt, të kenë ose memorje në fort, kujtesën e fort, hifzin e fort, që sarë që kanë nevoj, paraqitet nevoja, të transmetojnë hadithe, të transmetojnë ato ashtu sikur se i kanë dëgjuar nga mësusit e tyre, pa ndonjë shtojc apo mangësi, ose të transmetojnë hadithet nga librat që i kanë marrë nga mësusit e tyre, ose i kanë shkruar nga mësusit e tyre që i kanë dëgjuar, pastaj ja kanë paraqitur mësusit e tyre ju ka dhënë atyre ijazë leje që të transmetojnë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është kushti i tretë që patjetër duhet të gjendet në një hadith të vërtetë. Lidhja senedit, transmetuesit të jenë të drejtë, transmetuesit të jenë të perfekt, relativ, jo absolut. Edhe kushti i katërt është që në transmetimin e këtyre transmetuesve të drejtë dhe të perfekt mos ketë kundërshtim apo çrregullim në transmetimet e tyre. Çka kemi për qëllim me fjalën çrregullim apo kundërshtim? Apo si që një ndryshe në gjuhën arabe hadith shadh. Mattasala al-hadith as-sahih huwa al-hadith alladhi ittasala sanaduhu bi naql al-adli tam al-dhabt min ghayri shudhudh wala illah. Është ai hadith që zinxhiri i tij është i lidhur nëpërmjet transmetuesve të drejtë dhe të perfect relative, me përpikri relative, pa ndonjë çrregullsim apo kundërshtim dhe dobësi. Fjala shadh në gjuhën
araba po tek dietarët e hadithit, ka për qëllim ku një transmetus i drejt, apo besnik, e transmeton një hadith, që, po transmitimi i ti bjen në kundërshtim me transmitimin e atyre të cilët janë më të përpikse ai në transmitimin e hadithe, sepse përpikësia ka grada tek dietarët e hadithit. Përpikësia nuk është një grad. Përpikësia ka deri në 12 grada tek dietarët e hadithit. Ibn Hajeri kur flet për përpikësi, për dhabt, që njihet në shkencën e hadithit mustalahit, e dhabt të riwaje tek dietarët e hadithit është 12 grada. Ka mundësi me qenë njëri i përpikt, mirë po ka shumë matë përpikt saj. Nëse transmitimi i një njëri u të përpikt, një transmitusit përpikt, që është edhe një jetën ka dhe i drejt, bie në kundërshtim me transmitusin e atyre të cilën janë matë përpikt saj, atër djetarët e hadithit e cisojnë hadithin e ti si shalë. Diçka ka orë me diçka të rej, e që shumica kure kanë transmitu hadithin me të njëtën kontekst, nuk e kanë transmetuar në këtë mënyrë, sepse ky ose ka ardhur me një shprehje shtojc, shtesë diçka, në kontekstin e hadithit ka shtuar diçka, ka ardhur me një shtesë ose ka mangësuar diçka. E përderisa ai ka cik diçka shtesë ku një shumicë e madhe transmetuesve të përpikt që janë më të përpikt saj, nuk e kanë cekur atë shtojc kontekstin e hadithit që është ka të bëjë rreth një dispozite, atëherë djetarët hadithit nuk marrin për bazë transmitimin e ti. Shqyqani qëfar regula strikte kanë vendosë djetarët hadithit për transmitimin e një hadithi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe si kanë kurzua këto kurze me kushte që me qëllim që tjetë hadithi i vërtet. Dhe më thonë, kemë mundësi më koni drejt, djetarë i hadithit, bi gjitha, këtë normal, e besnik, i përpikt, mirë po nëse transmitimi ëtë bjen kundërshtim me transmitimin aty që në mërë përpik se ajë, djetarët nuk e marrin për bazë hadithin e ti. Edhe pse, gjitha kushte tjera i ka plotësu. Edhe kushti pest, që pa tjetër duhet të gjindet në hadithin e vërtet, është që hadithit të mos ketë dopsi, që njët në shkencën e hadithit në gjuhën arabe si illeh. Fjala illeh, në aspektin etimologjik apo gjuhësor të gjuhës arabe ka kuptimin e smundjes. Ka kuptimin e një defektit. Për shembull, arabt thonë rajulun alil. Njëri i dopt, njëri i smur, ka një defekt në shëndetin e tij dhe cilësohet si alil, që ka dopsin të. Mu për të arsye dhe dietar thonë se patjetër një hadith do të mos gjendet në të do një dopsi. Çka kemi për qëllim me dopsi apo çka ka për qëllim, çka kanë dietarët për qëllim me dopsi në shkencën e hadithit apo në definicionin e hadithit sahih? Kanë për qëllim me dopsin që të mos gjendet në hadith do një shkak i fshehtë apo i dukur që të cënon saksinë e hadithit apo vërtetësinë e tij, edhe pse në pamje të jashtme hadithit duket se i vërtetë. Për shembull, emër hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe lexon zinxhirin e transmetuesve. Transmeton filani prej filanit, prej filanit, prej filanit, prej sahabijut nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në aspektin e jashtëm nuk ka kurfar plohri në senedin e tij. Mirë po, nëse analizon, dalish pak edhe analizon transmetimin apo metodën si është transmetu, me çfarë shprehje transmetuesit kanë përdorur gjatë transmetimit të hadithit, se dietar për me kuptuar dobësitë që cenojnë saktësinë e hadithit, ato dobësi shkaqe të mshefura që janë, përveç që shikojnë transmetuesin si transmetues, është i mirë apo nuk është i mirë, është i drejtë apo është i besnik, gjithashtu shikojnë edhe formën e transmetimit, shprehjen që ka përdorur gjatë transmetimit. Nëse ka përdor ndo një shprejje a gjatë transmitimit që aludon se në to ka ndo një mashtrim apo fshejet një realitet një transmitusi. Për shembull, një nxënës është një fëtë se ka marë për shembull hadithin prej Imam Buhariut. Një fëtë se është nxënës i Imam Buhariut. Po e marim se shembull.
Mirë, edhe njifët me transmitim nga Imam Buhariu, Allah më shëruar. Mirë po, ka mundësi që kënë zëns të shpëtojnë dhe një hadith për Imam Buhariu të mos këtë në dëgju. Edhe pse një pjesë të madhe haditha i transmiton. Tash, qka bon kë, transmitusi, mos si shkoj poshtë edhe kë hadith, që ajë nuk e ka ndëgju për Imam Buhariut, e transmiton për Imam Buhariut një ftrajt, një form, që aludon kinë se e ka ndëgju Imam Buhariun. A në realitet, atë hadithin e caktuar, ajë nuk e ka ndëgju, pëse ka ndëgju shumë hadithet tjera. E djetarë në danin thënë, ja, kë transmitusi po, është nëzën si Imam Buhariut, dhe ka transmitu shumë hadithet. Hadithet që i ka transmitu nga Buhari janë të njoftura, janë këto hadithet, në këtë kapitull, në këto qështje. Mirë po, këtë hadith në veç anti, ajë nuk e ka ndëgju për Imam Buhariot. Dhe kjo mirët si shkak i fshet, që të senon mos marjen apo dopsin e hadithit ti në këtë hadith. Edhe pse kjo loj metode që e përdor transmitusin nga njëherë, edhe pse është i drejt besnik, që ti mos i shpëtoj edhe ai hadith apo nga dëshira që ai të jetë pjesëtar i transmetimit edhe atë hadithit që se kanë dëgju, kur përdor një metod transmetimit kinë se kanë dëgju nga Imam Buhariu, imam djetar të hadithit, në këtë rast, shumë është me rëndësi kjo, nuk gjikojnë personalitetin e ti, apo në fenë e ti, a i mbetet i drejt, besnik, mirë po thonë këtë hadith, ne nuk e marim për basë. Edhe pësë është i drejt, është besnik, s'ka plohër në fenë e ti, s'ka plohër në transmitimet e ti, mirë po në këtë hadith në veçanti, ka dobësi sepse ai nuk e ka ndëgjuar këtë hadith nga Imam Buhariu dhe si i tillë ky hadith nuk merren nga ai. E kjo është shkak i fshet. Kush ka mundësi ti di këto shkaqe të fshehta ti zbuloj vetëm ata që kanë përvojë të madhe nga dietar të hadithit në transmetimin e haditheve. Dhe kanë përvojë në terminologjitë që përdoren transmetues në çdo shekull në transmetimin e haditheve. Për shembull, disa prej djetarve kur transmitojnë hadithet vërteta përdorin shprejen haddethena, në ka lajmru, në ka tregu filani nga filani nga filani, vazhdimisht e përsëritin këtë shpreje haddethena, në ka tregu filani apo në ka transmitu filani. Ta shpërderi sa e një pët vazhdimisht se ka transmitu në këtë trajt me shprejen haddethena, në ka transmitu, në ka tregu, nëse përdon dhe një shpreje tjetër transmitimit, për shemë përdor akhbarana, apo thot, an fulan, e kom dëgjur filanin, hadithin prej filanit, se përdor shprejen, e kom marrë haddethena, atër djetarë thënë se kjo shkak i fshet që, se non saksin hadithit për asyl se ka përdor një shpreje, që nuk e ka pas adet kë, kur me përdor kësilloj shpreje, kur ka transmitu hadithet. Sidomos ato hadithe që i kanë dëgju, kjo prej mësusi ti gjithari ka përdor me shkallën në trajtën më të lartë të ndëgjimit, që nuk ka dëshim se ai ka qenë prezent kur e ka thonë atë hadith. Mirë po përderi se ka përdor një trajt tjetër, atër shtot pikpytja në transmitimin e ti dhe nuk merit hadithi ti për bazë. Këto janë 5 kushte të nderuar vëllezër që patje të duhet të gjinden tek hadithi sahih, tek djetarët e hadithit. Me kaq po mjaftojmë inshallah në ligjëratën e tjetër do të flasim për ndarjen e hadithit, se si ndahet hadithi tek djetarët e hadithit. Pastaj do të flasim edhe për gradat e haditheve sahih, varësisht nga ndarja lloji i tyre që djetarët e kanë ndarë, e pastaj edhe çështjet tjera që kanë të bëjnë rreth hadithit sahih apo hadithit të saktë apo të vërtetë. Lusë Allahun Gjellëshanhu na i falë mëkatet tona dhe ta më shëraj, na forcoj në sunetin e Muhammedi sallallahu aleyhi sallam dhe ta bëj për robërve të ti të cilët për aj është i kënaqën dhe tyre në këtë botë dhe botin tjetër. Pjala jenë për fundimtare është Allahu edin mas mire. Sallallahu ala nebina Muhammed wa ala anihi wa sahbihi wa sallam e teslimen këthira. Walhamdulillahi rabbil alamin.